Natko hune jëm konun, kur ka qenë Serbia këtu, në shkodhë në Dobrevë si në Zonsë. Natë shkodhë aty, në kanë ka për para veti, sërbë bile mësusit, i se ishim daskal, atëhere. Na mësëshin, po zgudëshin me folë, na në gjuhën Shqipe, veç lojna që kemi bo, shkrim Shqipë s'kemi pas kur. Hec, ta jo konë rëpësisht e në lune. Qëfa ka pas nërbend Serbia me bo? Nërmen, Serbia ka pas qëllimin me hjek për këtë popull për këti trullit Kosovës me ka krejt, me qunë Turki. Ka bo dhe kontrat me Turkin, i ka maru e shpijet në Turki. Në atë kohë si në zonë të na sërbe shqiptarë bashkë, neve në theshin Turci. Kënojshim shkijet, kënojshin aty theshin, pe vahogja u gjami u bërte Turci, u azi, u hop, hop, Turci, u grob, Sërbi u raj, Bugarina kraj. Neve në varnasht ishin, me kongë, me sene, me qëllim, me që ka pas qëllim, me shkatru këtë popull, këtë tokë të Kosovës, me lonë të Sërbis. Edhe sot, beja tërit, thonë Kolevka e Sërbis është Kosova. Ajo në realitet nuk o kukur. Hiq, se kjo tokë e Kosovës nuk është të Sërbis. Se këtu ka nërnu e ilire, të shqiptarë, të kudi unë e fiset ilire, e krejte, po fuqia nuk dhvet. E peja të njët, gazepin që kemi po vesh ne edhim, po kemi po zburra që kanë qenë analfabeta, në Beograd kanë qenë në dy deputet Kosovës, Ramblota me Shërit Votën, Gërme Nas ka dit me shkruet. Krejt deputet e Beogradit e kanë shkruet këj populli Kosovës me dorën të. Rrugën e drejt jënë populli, edhe në rrugën e drejt është udhësia e jënë, e Kosovës. Edhe këta tash po kemë gjinë bëllë, akademika, shkollume, doktora, inxinjera, profesora, rënoshin sa malet. Vesh një mendimi jemë se nuk jemi shkollume. Kisha thonën që me mujtë me qitë nën Kosovë, menën para i natit, po në ka qilu i nati për para menë, e ka herë për shasin, e popli të naj po... Kështë me thëmë, po delam... Demoralizohet, ha, qashtu, së më ka rovëmë, së më fja të loj fjallet. E qështu, se na në regull jemi, na miri kemë punë, me emër të zotit, me botë, krah për krah për shkujna, me të shkodhu, me përparim, me të nasenet, veç që të pak për morim thua pak si na qi jemi në shqiptarës, hale, bash-bash, nuk jemi jasi. E një burri fort ka thonë, pse bën njeri keqë, pse zdinë? Nuk oj prevumë. Po në shkimtar qifti atëzirë qfistës. Ka thonën ehu, emni, ati, musju harroft për gjithë jetën, qina ka do të shkru me o njeri njëfe vete. E na shqiptarët duhet me punu për me njoft vetë vetën. Kur ta njoftin vetë vetën, e njoft vlovën, e njoft kombin, e njoft atëzheun, e njoft kryetarin, e njoft mikun, e njoft anmikun. Po në halek kemi, mrapa me të një kapatë.